Presidenti I Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka ishte në Lezhë në një aktivitet organizuar në mbështetje të Federatës së Futbollit të Femrave Afgane. Teksa federata siguroi bazen materiale të nevojshme për stërvitje të vajzave afgane që prej muajsh jetojnë në Shengjin, Presidenti Duka nënvizoi mbështetjen e vazhdueshme që Federata Afgane e Futbollit do të ketë përsa kohë do të jenë në Shqipëri. Ne jemi këtu për t'ju dhënë mesazhin që ne jemi bashkë dhe në çdo gjë që të kemi mundësi apo çdo vështirësi do ta kalojmë bashkë. Ta lehtësojmë sa më shumë atë çfarë ka ndodhur për ju. Ne nëpërmjet futbollit jemi bashkë edhe për jetën tonë dhe kjo është e mira që na dhuron kjo lojë dhe kjo është motivi për çfarë shumë goca tjera nga të gjithë skajet e botës po ti afrohen lojës tonë, ti bashkohen lojës tonë, jo vetëm për lojë, po për më shumë se lojë. Sekretari I përgjithshëm I Federatës së Futbollit Afgan, Fazil Muhammed Shahab, vlerësoi mbështetjen që ju bëhet si në futboll ashtu edhe në sfera të tjera të jetës, nga vendi mikpritës Shqipëria. Është vështirë të jesh larg vendit tënd, por ne jemi ndjerë si në shtëpi. Kjo është shtëpia jonë e dytë dhe jemi të lumtur për ndihmën që po na jepni, tha ai. Ndërkohë Megi Gjini, futbolliste e kombëtares për femra në vendin tonë, dha mesazhe të forta për të pranishmin duke u bërë thirrje të mos heqin dorë nga ëndrat e tyre. Kam thyer shumë tabu dhe kam përballuar, domethënë kam ndier shumë këtë pjesën e mentalitetit nga si nga djem po ashtu nga shoqëria, sepse një femër nuk mund të luajë futboll, por duhet jeni të guximshme. Femra vetë është e guximshme, pa duhet guxoni njëjtë, duhet luftoni për ëndrat tuaja. Fatima Rezaj, futbolliste afgane me emocione, falenderoi FSHF-n për mbështetjen në këto momente të vështira për ta. Anila Basha, përgjegjëse e Komitetit Ekzekutiv të Federatës së Futbollit, tha se këto vajza do të kenë gjithmonë një nderë të hapur. Dua t'ju them që në Federatën Shqiptare të Futbollit, meqense është rrisi edhe që unë jam për herë të parë në Komitetin Ekzekutiv, do të punojmë shumë, jo vetëm për vajzat tona që na kanë bërë krenar, por do të punojmë shumë që të kemi projekte dhe programe të përbashkëta për të ndihmuar këdo që na vjen në derën e shtëpisë. Ky moment ishte një realizim ëndër për vajzat afgane, të cilat prej muajsh janë shkëputur nga aktiviteti I tyre sportiv dhe jo vetëm, dhe janë larg vendit të tyre në përpjekje për të mbajtur gjallë ëndrat e tyre.